dhe unë besoj që doktor Berisha do të shkojë të... E besoni? Apo e dini? E besoj. Le të themi, jemi në nivelin e besimit. Ndo një herë kur e beson fort një gjë, ajo vendon. Nëse kuptua, mbrojtja ti nuk është e bindur. Madje duhet se do ta konsultoj në drejtim të fundit. Është marrë ky vendim tashmë. Ne do bëjmë më të mirën. Është marrë ky vendim tashmë. Në shërbim të procesit. Por ajo që do thosha unë me shumë shkurt ka të bëjë me diçka. Edhe një doktor i mirë dështon kur është pacienti pa bindur. Aq më tepër kur në këtë rast pacienti është vetë doktori. Domethënë doktor Berisha. Doktori është zoti Gjokutaj. Po pra. Sepse zoti Gjokutaj ndryshe nga sa foli ka ndjekur atë gjë që urdhëron sistemi. Nuk të pëlqen vendimi i spakut i pari, do të ankimohesh në një shkallë më të lartë. Këto janë rrugët, nuk ka mjete të tjera, nuk ka një sistem tjetër. Kjo është traseja e vetme në të cilin ecet. Si treni, o do ecë në shina, o do përmbyset. Dhe shinat janë këto. Do të shkojt në gjykatë kushtetuese, në gjykatë të lartë, dhe pastaj një lloj siç ndodhi me marrëveshje me Italinë, trokitet edhe në gjykatën kushtetuese. Kjo do të ishte udha e drejt. Nëse shtoi ju zoti Berisha do të jetë prezent fizikisht në shtyllën e mandateve. Cili do duhet ishte qëndrimi që duhet mbaj? Për justifikuar se drejtë ka problem, Lexha, ai se kish problem të shkon dorë. Atje, e kupton çfarë aksioni po. Ora ai qëndrim ora. Këta do të bëni filmoni Berisha në atje në dertë. Ja shikon, e kupton? Nuk mungesa fizike e Berishës nuk e cënon fare, sepse është dispozicion procesi dhe ka thënë. Qytetarët e kësaj Republike a do duhet të ishin para drejtësisë të denigrojnë. Shiko, kaq banal është rendimi i pozitës së Berishës. Më lejo vetëm pak çast. Ti rregullores nesër për kjo e kuptoni kush më lejo vetëm pak për dorë. Gjithë mekanizmi shtetëror nesër në pozitën e shkonin parlamentës do nuk e sepse. Se nganjëherë shoh. E dëgjojmë zoti Mangjeri të mbylli idenin e tij. Më krijoni momentin shumë shkurt. E mbyllim ju pyeta, çfarë qëndrimi do duhet të mbajë zoti Berisha nëse paraqitet në çift mandateve dhe si do ta justifikoj? Nëse thotë se do të respektoj certifikimin nga kuvendi, por fletë për një vendim antikushtetues nga ana tjetër. Sepse është në të drejtën e tij që ta konsideroj të padrejt atë çka po ndodh. Të padrejt statusin e tij me të cilin thirret në SPAK, kushtet në të cilën ai do të pres fillimin e procesit, sepse deri tani ende nuk kemi filluar në procesin, ende nuk kemi marrë me thelbin. Po duke bërë një kakofoni mes qëndrimit mbi për procedurën, për thelbin e çështjes dhe qëndrimeve politike, ti nuk dalim asnjë kundi. Unë po ju them, më lejoni t'ju bëj pak politik tani për të kuptuar se çfarë mund të ndodh. Siç e mendoj unë, leta konsider, leta quajmë provokim. Edhe një provokim të llojit që po sikur të hënën. Sikur të hënën socialistët që janë majorancë në parlament, në komision e mandateve, të votojnë kundër kërkesës së SPAK-ut. Ka gjasë ndodh kjo, duhet një kuorum prej 10 votash. Unë po ju them një ide, po ju them një ide, dhe në seancë socialistët vendosin të votojnë kundër kësa gjëje. Sepse kjo ishte edhe kërkesa rekomanduese e mbrojtjes. Ka shumë arsye për të bërë një gjithë. Votojnë kundër socialistët. Nuk e të gjuat sepse po shkëmbenit me njëri tjetëri me sa kuptova. Zotë Evangjeli tha që ka gjasë që të hënën të ndodh një befasi në mbrojtje zotë Berisha. Një sekund. Sikur të hënë. Sikur të ndonë. Le të flasim për politikën, për real politikën. Kjo gjë do t'i intereson dhe kujtë, zotit Berisha? Ramës do thuashtë. Unë besoj që do t'i... Unë besoj fort që do t'i shërbente kryeministit të vëndit, i cili do kishte bërë mirë që këtë mjeta kishte përdorur. Si që përdori për gjysëm në rastin e Sajmir Tahirit, si që refuzoj të bëj në rastin e Arben Ahmetajt, si që dolin në Kongres, dhe tha një fjali të cilën teorikisht e dinë të gjithë. Shqipëria është republikë parlamentare. Kush do që e ka pasur rastin të lexoj kushtetutën e kupton që Shqipëria është republikë parlamentare. Dhe mohoi, jemi sërish në terenin e supozimeve, që Shqipëria mund të bëj republikë e prokurorëve, të cilët mund të merë, kishin vendimari mbi politikën, të gjykonin mbi politikat e me radhë. Kjo që po ju them, në mënyrë shumë modeste është një shikim pak mbi lartë. Po sikur, kjo është e dyta, socialistët të mendojnë që, shiko, dëgjojmë argumente pro, kundër, nuk jemi të bindur. Dhe kur nuk jemi të bindur, ne, si ligjë vëndës, kemi vetëm një rrugë, ku të shkojmë të pyesim, ku të ankohemi, trokasin në gjykatë kushtetuese. Zotë Angjeli, ju duken socialistët të pabindur, a është ky momenti që ata mund të shkojnë adresën e gjykatës kushtetuese për rastin Berisha?
për të thënë si veprohet në këtë rast. Nisur, jo. Nisur nga rasti. Po Rama pse do ta bëj këtë? Ja më pyeti dakord ta bëjmë debat. Sepse Rama, po në shpirt. Po. Dhe në interes. Po. Në këtë moment është me Sali Berishën, do thoshte vetë. Avokati më briljant i Sali Berishës. Po pse? Sepse ai intereson. Jo Sali Berishën do të ndodhë një gjë. Prit, jo. Po çoj deri në fund pra konspiracioni, po. Një sekond, konspiracion. Mirë, themi parashikimin. E imagjinoni kryeministrën në mbrojtje të Sali Berishës për pak sekonda. Po pra parashikimin. Sepse politikisht Edi Ramës nuk i duhet Sali Berisha në shtëpi. Edi Ramës i duhet Sali Berisha përballë. Dhe jo njëri apo tjetri. Po këto janë të vërtetat e thjeshta. Ti po thua. Që do të thotë? Ti po thua që ka frikë se Spaku do të kodas, po me të drejta apo pa të drejtë puna. Çfarë rëndësie ka kjo? Çfarë rëndësie ka kjo? Ka shumë rëndësi. Unë po të flas si ndërthuren tre pushtetet, të lutem. Tre pushtetet të cilat kontrollojnë. Berisha ke aleancë, Berisha Rama po thonë. Kontrollojnë në fushën e supozimeve, kontrollojnë. Çka ka shumë pak gjatë praktike të ndonjë. Kontrollojnë dhe ekuilibrojnë njëri tjetrin. Është thelbi i kushtetutës. Kjo është magjia e demokracisë. Dhe thash, po sikur të ndrokas në kushtetutë dhe të thotë, se dim këtë gjë. Duhet të rrëzoj njërë. Ne ta shohim. Duhet të rrëzoj njërë dumanin lëncitën të Enten, duhet të rrëzoj njërë dumanin. Jo. Prandaj ju pyetë disulo, jeni me Spakun apo jeni kundër Spakut në këtë rast? Jo, s'ka vendim të ndërmjetë. Shiko, nuk ka, nuk e lëpezu dot vendimin. Kjo bardhëzia, kjo bardhëzia. Jo, duhet të shpreh. Është thjesht e padurueshme. Jo, duhet të shpreh. Zoti dumani, duhet të shpreh. Zoti dumani, si drejtues. Prandaj bëj debat. Dhe zoti, Gjokutaj. E mbyllai dhe ju dëgjoj ju pse është bardhë. Gjokutaj si mbrojtës i një subjekti, janë dy palë të barabartë në proces dhe zotë është gjykatësi. Pa kështu dhe tishte. Sarkazëm e po sikur. Po pëse është ndeshje parë në të dëshë? Ska gjykatë pra. Zonjë. Ska gjykatë. Sepse. Së funksionon dhe pushtetë. Ska parlament. Se ka gabuar. Ska gjykatë kushtetuse. Pa funksisht shumë Sali Berisha. Kështë problemi. I shtytur nga impulsi egoisti ti. Për të mos lejuar veten, ajo që tha avokat Gjokutaj. Të kalon dhe ke gardhi dhe ta fotografonin të thoshte shifet si më detyruan këta të kalojat të gardhi. Ti mendoj që Berisha ka frika beteja? Është krejt e ndryshme. U trem dhe u shmang. Kush u trem? Dhe tani si vjen kjo histori. Po të trem e do vendere. Si vjen kjo histori. Një minutë gjithë se po plasë. Po të trem e do vendere. Po të trem e do vendere. Si në pyll. Ka frika rakite për gjykatës dhe drejtësis. Këndon me zëmbarka po përtet në pyll. Nuk e bën për të... Me gjyqtarët që ka shkarkuar... Për të trembur kafshët e pyllit, po për të treguar që është atje edhe diçka. Nëse këto dy skenar nuk vërtetohen... Prapë edhe njerë, zonjë, unë shpresoj shumë që të kemi mundësi të jemi sërish në studion duaj. Nëse këto skenar nuk vërtetohen. Nëse Zoti Sali Berisha... Për Zoti Sali Berisha, jepet autorizimi i prokurorisë të shkojë atje. Dhe nëse... Një faktor politik në Shqipëri, që rezikon të shëndrojt në një loj LSI-e, një pakic blokuese dhe kushtëzuese në panoramën politike të vendit. Një kingmaker i ri? Një kingmaker i ri. Është një LSI-e re apo egzistuese? Atë here, e re. Si modeli LSI-s, nuk ka lidhje me LSI-n. Me antarët vjetër. Një LSI-e re egzistuese. Kini parasysh një gjë. Por do na thot diçka. Kriza politike në të cilën ne jemi. Nuk do të ketë zgjidhje politike. Por nëse ky na rret shtëpinë, nëse ky kingmaker rrëzohet apo i pamundsohet loja në fush. Nga kush? Dhe Sali Berisha do të jetë në arrest shtëpie. Çfarë ndodh? Atëherë Edi Rama do ta ketë shumë të lehtë të bëj atë që e refuzoi ta bëj. Zgjidhjet e parakoshme. Në Kongres. Por atë që kërcënoi deputetët e ti që mund të bënte kur u a tha të hënën, dhe mund të kemi sërish në pranverë në zgjedhje, dhe të shikojmë një maxherancë e cila e cënuar në legitimitetin e saj moral gjatë këti mandati apo në të shkuarën e saj për shkak të individve që kanë pasur probleme me drejtsinë, fiton legitimitet moral edhe njëherë, sepse vendosin krye trupa e gjykatëve që janë 3 milion e 800 e kusur mi shpirtra shqiptarës. E ka dhe punin e Ramës vetë ata brënda.
si ky pesë me legitimitetin institucional dhe legitimitetin. Pra ka shans për zgjedhje parakoshme, zotë Sulo. Çfarë ju thon supozimet e zotë Vangjeli? Ju lutem si jemi në limit të kohës. Dhe ky do të jetë momenti që një gisht nuk do të shërbej për të do jetë i pamjaft për të fshehur fajet dhe strategjitë e gabuara politika për të bërë, po thjesht do të gjej vendin e një goje ku do ta kafshohet në dhëm dhe do thuhet thjesht gisht i gjeti gojën e vet. Sot i Sulo, shans sërish për zgjedhje parakoshme nëse Sali Berisha do të jetë në atë shtëpi edhe një kingmaker që nuk e di nëse do t'ia dalë jetë i tillë apo nuk do të jetë më i penguar nga dikush pjesës skenës politike, se është enigmatike ajo që thot zoti Vangjeli. Nëse do ta thoshë këtë kingmaker ose këtë pretendent të kingmaker. Po besoj se ju keni aludime tuaja. Lësia s'është se e Lësia s'është mas Lësia, është Partia e Lirisë. Partia e Lirisë po luftoi Rama deri në atë pikë me blerje, me dhunë. Nuk është më kingmaker, kush çeka i ri? Ajo është kingmaker për çfarë bën zgjedhje në këtë moment. Zgjedhje, e kupton? Po çështja është që këtu jemi në fushën e parashikimit. Tani u tha pa konspiracion. Jo, jo konspiracion, tha parashikim. Shiko, konspiracion. Shiko, Rama në qofse. Derisa nuk flasim me emra, nuk kemi transparent. Janë ekuacione të cilat shtrohen për zgjidhje. Edhe unë po, edhe paneli nuk është i qartë për referencat që po përdorni. Nuk pretend, nuk preferoj të flas për një skenar që bëhet, si më thon, për interesin e Ramës. Si të ri Rama në pushtet, si të marri Rama edhe 2 vjet tjera plus 4. Sepse produkti ai është atë Vangjeli. Jo, se kam me ty, jo. E kam si diskutim, se është hapur ky diskutim. Për kush është interesi publik i këtij debati? I këtij, se kemi një do kemi zgjedhje. Jo, ky është Rama do bëj zgjedhje. Interes i Edi Ramës dhe kësaj majorance. Legitimiteti i tyre i marr në këtë rast ku gjithë ishte i tretë. Interesi me që janë gjithmonë politike. Ka ngrënë kumbulla dhe dardha gjoja sipas tim, po i kanë rënë gjithë shtyllat e qeverisjes aty, gjithë programi, gjithë shtyllat e programit, shëndetësia, mbetjet. E shikon që del nga çështja e Berishës vetë gjua atje ku është problemi. Pra, ai që ka bërë gjithë çështjen. Të them, i del kot ke ra apo i dhëm dhëmbi. I ka koncesionet në. Po pra po, aty ku dhëm dhëmbi. Në rrugë i kanë rënë. I kanë rënë se i kanë rënë në spak. Tani ky do ka lëshuar disa aty që ka hiqë çikimin dhe i thot spakut po deri këtu e ke vizën e kuqe, po merr këtë ish zënë kryeministrin. Merr këtë. Se ky ka një vit që më vjen si libroz atje te PS-ja. Merr këtë. Tani, ju kujtoni se mbas kësaj jashtë plan mori ca çupilina dhe vajza edhe djem të rinj që nuk i njeh askush si këta që ka bër. Sistemi do vazhdoi të prodhoi vjedhje dhe korrupsion. E para një nuk hahet. Je ti që i ke bërë gjitha, se ti ke përgjegjësinë politike që i ke vendosur ti, i ke përgjegjësinë si kryetari i partisë që i ke vënë. Por çfarë nëse vjen në zbatim një formul si vetë pastruese si kjo? S'ka formul vetë pastruese, nuk ka formul vetë pastruese. Ka. Nuk ka formul. Shiko, nuk është vetëm kjo. Për një po, ka një shumë më të tepër se ka. Vetë organizues. Ka të bëj. Ka patronazhist të duan lekë, ja, si ti marr lekë. Fjalë fundit. Shiko, jo vetëm një çast. Ata i kanë llogari, unë ty na kanë llogari. Shumë shkurt. Në llogarinë kanë, por. Nëse jo llogari, jo llogari lekë. Në llogarinë elektorale. Sigurisht për elektoralin po flas. Si voton prapë kundër? Nëse politika nuk kupton që problemet zgjidhen me mjetet politike, atëherë jemi prapë në vijën e nisjes. E thënë me një fjali të thjesht fare. Po cili është problemi? Për një personazh, cili është problemi? Për një personazh si Sali Berisha. Kjo është saktë. Pavarësisht atë cili është problemi, të ri Rama 2 plus 4. Pavarësisht jo, të kthejmë avokatin që largohet për pagën e studit. Ti vazhdojmë bashkë. Problem politik the. Dëgjoj. Do të kthehem tek dyshja juaj. Avokati do të largohet për pak minuta. Betej për mendësinë. Jo, po thosh se për zgjedhje. Dhe mendësia sovjetike dhe komuniste vazhdojnë. Po janë bashk. Arrest për zotin Sali Berisha, cili do qoftë ky individ. Aq më tepër kur bëhet fjalë. Për një ish kryeministër dhe president, i cili nuk ka mundësi as të largohet, bota shumë e vogël që të fshihet Sali Berisha. Dhe as nuk ka ndërmend ik. As nuk mundet të prish provat. As nuk mundet të intimidoj dëshmitarët. E kështu me radhë, për çfarë kërkohet një masë shtrënguese nda një personazhi të tillë? Por në rastin e Berishës ju bën përshtypje, jo, e mbyll shpejt, ju bën përshtypje sepse është një njeri i cili mund të ri edhe 24 orë në ekran. Po ka një armatë të tërë njerëzish që nuk e kanë këtë mundësi, që qëndrojnë në burg pa e ditur pse janë atje. Po personte po flasim për zotin Berisha. Jo, po ju a them këtë gjë sepse më erdhi diçka, unë sapo ja nisa regjisuaj. Çfarë ju ka përitur? Nëse ju komunikoni me ta dhe e gjykojnë për të kuptuar se sa si përfaqësor jemi në këtë histori. Regjia ka marrë dokumentin tuaj dhe do ta përgatitë në televizor. Për çështje sekondash. Po do më duhet të komunikoj për pak me avokatin dhe pas do të rikthehem te kurosia që kam mbritur.